Frikshme me Luan i shqiptar dhe Luizi dhe Kiara Titus apo bën gjestën më të shëmtuar që po shmend fancat. Kiara dhe Luizi ndiqen tashmë edhe pas afro një viti nga barimi nga Big Brotheri dhe janë akoma në qendër të vëmendjes. Dyshja kudo që shkon bën lajm dhe duket se një lajm jo të mirë ka bërë së fundmi. Në dasmën e vajzës e Josefina Topallit ka qenë një foto që Mario Deda ka ndarë me miqtë e tij në rrjetet sociale që ka shkaktuar zebërim të tepër të Luizelit. Emri Mario u përmend kohët e fundit në lidhje me marrëdhënien e tij të ngushtë me dy djemtë shkodranë gjatë periudhës kur Luizi ishte pjesë e Big Brother. Por duket se Luizi nuk e ka pritur mirë aktin e një prej miqve të tij më të ngushtë që ishte i pranishëm në dasmën e ishte fejuarës së tij. Teksa e zemrimit Luizit ka arritur në një pikë ku jo vetëm ai ka hequr Marion nga lista e miqve në rrjetin social, por edhe Kiara e ka hequr duke bërë të njëjtën gjë. Për një kohë të gjatë flitet se Mario Deda është një nga shokët më të mirë të Luizit, teksa tashmë ishte zhdukur nga lista e miqve të Kiarës dhe Luizit. Ndërka që një lajm vjen edhe nga Kiara që ka uruar vajzën e Sara Hoxhës, Raja, vajza e Sara Hoxhës dhe Ledion Liqës, sot i mbush një vjesh. Producentja i ka bërë një dedikim shumë të bukur në Instagram voglushës, ndërko që ka nardhur urime të shumta nga personazhe të njohur por dhe të panjohur. Mes urimeve në Instagram vjet re edhe ai Kiara Titos. Gëzduar ditë lindjen Raja, ka shkruar Kiara duke shoqëruar komentin me dy zemra, teksa duket dyshja janë mike të mira me njëra tjetrën.